Bujar Nishani është muajt e fundit presidencës, por kjo nuk do të thotë se mes kreut të shtetit dhe kryeministrit mund të ketë paqe. Presidenti ka refuzuar kreut të qeverisë një propozim të rëndësishëm, emërimin e Jeronim Bazos për një mandat të dytë si shef i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Mandati i tij përfundoi 2 javë më parë, kohë në cilën një komision i përbërë nga gjeneral vlerësoi se gjeneral major Jeronim Bazo mund të vazhdonte detyrën edhe për një mandat tjetër. Këtë propozim, Ministra e Mbrojtjes ja dërgoi kryeministrit, i cili vuri firmën dhe i propozoi presidentit të rifreskonte emërimin. Publikisht kreu i shtetit nuk ka dhënë asnjë shpjegim për refuzimin e ish-këshilltarit të tij të mbrojtjes, por burime zyrtare konfirmojnë se Bujar Nishani nuk e ka dekretuar gjeneral major Jeronim Bazon për mos respektim të kushtetutës dhe shkelje të ligjit të komandimit zinxhir të forcave të armatosura. Sipas arsyetimit të presidentit, shefi i shtabit përgjithshëm gjatë 3 viteve të mandatit të tij të parë nuk ka raportuar asnjëherë te komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura Bujar Nishani. Nuk i ka dërguar atij asnjë informacion, nuk ka kryer asnjë konsultim për dokumentat, planet apo strukturat e forcave të armatosura. Një arsye tjetër për refuzimin e emërimit të Jeronim Bazos është se sipas presidentit, shefi i shtabit ka nxjerr jashtë përdorimit të forcave të armatosura shumë prona të ushtrisë, pa marrë më parë miratimin nga komandanti përgjithshëm Bujar Nishani. Një detyrim që sipas tij është sanksionuar dhe nga një vendim i gjykatës kushtetuese. Refuzimi i presidentit për emërimin e shefit të shtabit të përgjithshëm nuk ka asnjë precedent dhe është i paqartë se si do të zgjidhet tani ky konflikt i ri mes institucioneve.